vjen një tjetër paralajmërim i fortë që mund të hedhë erë marrëveshjen për zgjedhoren. Duket se tani ndërkombëtarët dhe mazhoranca do të kenë një problem të ri. Të mbushin mendjen, opozitës parlamentare të votojnë pro marrëveshjes. Muslim Urizi deklaroi në emër të opozitës parlamentare se 39 votat e tyre janë kundër kësaj marrëveshje, por edhe Edmond Stojku, përfaqësues i grupit Demokraci dhe Drejtësi në opozitën parlamentare, deklaroi marrëveshje për reformën zgjedhore e arritur disa ditë më parë, ishte thjesht pazar i radhës. Reforma zgjedhore nuk është arritur, është thjesht një pazar i radhës. Në takimin që patëm me Yuri Kim dhe Luigi Sorega, bëmë dije se opozita parlamentare nuk ishte përfaqësuar në komitetin politik. Përveç grupit demokrat që dërgoi përfaqësuesin Rudina Hajdari, janë edhe dy grupe të tjera parlamentare që janë të interesuara për ndryshimin e sistemit. Listat e hapura por dhe të gjithë elementët që përbëjnë thelbin e reformës. Ne jemi aktor të miratimit të reformës zgjedhore. Si mundemi të votojmë diçka për të cilën nuk na kanë pyetur dhe as nuk kishin ndërmend na pyesnin? Jemi 36 deputet që duam reformën zgjedhore të vërtetë. Është prerur Stojku për mediat. Kur u pyet nëse do të ketë rrjedhje votash në parlament në mënyrë që të arrihet kuota e nevojshme për votimin e reformës zgjedhore, Stojku tha: "Nëse do të ketë trafikim, dhunim, kërcënim ose blerje vote për të plotësuar dhe 7 votat që duhen mazhorancës për të plotësuar 84 votat, atëherë turpi për këtë mazhorancë do të jetë i përjetshëm dhe nuk e di se çfarë besimi do të ketë publiku në reformën e tyre. Kur ata do të nisin trafikimin e votës që nga parlamenti?"